Врау не грех не сете двет мы пар. Экстрадоет, шиптари экстрадоет на Бельгика. Një 51 vjeçar është kapur dhe ekstraduar nga Belgjika në Shqipëri pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar i akuzuar për vrasjen e një shtetasi grek para 28 vjetësh. Bëhet fjalë për shtetasin Muhamet Belba, i cili është arrestuar nga autoritetet policore në Belgjik me qëllim e ekstradimin drejt Shqipërisë në zbatim të urdhër arrestit ndërkombëtar të nxjerrë nga zyra qendrore kombëtare Interpol Tirana, pasi gjykata e rrethit gjyqësor Elbasan e ka dënuar të shtetas me 22 vjet heqje lirie për veprën penale vjedhje me armë si pasojë vdekjen. Njofton policia. Muhamet Belba në datën 17.2.1993 në Greqi ka vrarë një shtetas grek me qëllim grabitjen e një shumë parash që kishte me vete.